Gjënë si zonë që për mletët rojet veta, nuk o dhime të gjoja sjeta, ku lyp besa, lyp burnia, e lyp neri, lyp trinia, ta matë vartë janë lëtë mejdanit, ta matë rëpë janë për balë dushmanit, janë që lyp për të taganit. E ti vjen të ashtu e na thu, se në shqipnini djarë drangu, cilit mos i dhime të jeta, për davletët rojet veta, fort kërkova nuk e gjeta. For s'ke falë, se zoni zia ka dalë, po për Shqipni që sërë pasha tërë që li. Edhe sot, zog shqiptari, qirin kam do të rrinë qyqari, si punu nes nga ka i bari. Por po i lëmë në tashtë të fjarë, në vërani në që, unë jëmë të i dalë. Vesh të lipën 20 vetë, e 20 vetë po djemë të le që do të desin ku të zatesin, e po te besin e zoti se pa u djegun flakë varotit, s'ka më lëshu për qalë vërani. Ti e humbire të.
fillimin e luftës në Republikës Kosovës, dhe më thynë nga prendimi dhe më kyç valë të shtrisht një mëtare të Kosovës, që ta kryja të voqë që e kam si shqiptar dhe qytetari Kosovës ndaj të cajtë okëve, ndaj të ti popullit. Jos agin në në mërë, a jos e jemi po, që si shpijet pasër e zemër trimës e ajskajs.